Allahu Akbar, Allahu Akbar. Besimtarë të shumtë u mblodhën në orët e para të mëngjesit për të falur namazin e Fitër Bajramit, një nga festat më të rëndësishme për muslimanët. Në orën 6:59 u bë falja e namazit, ku besimtarët u bashkuan në lutje dhe falënderim pas muajit të shenjtë të Ramazanit. Safet Efendi Hoxha në mesazhin e tij për këtë ditë të bekuar, përcolli urime dhe bekime për të gjithë besimtarët. I uroj gjithë besimtarët musliman festën e Fitër Bajramit, inshallah gëzojnë në familjet e tyne, në rrethet e tyne, me gjitha të mirat e kësaj bote që Zoti na ka furnizuar, na ka shpërblyer me to. Unë kërkoj që në këtë festë gjithë ne familjarët të cilët jemi të dim ato rregullat, traditat e familjes, ta ofrojmë familjen afër vetit, si atë ngushtën dhe pak më gjerë, të vizitojmë njëri tjetrin, të ofrojmë atë respektin, festimin edhe urimin, por në veçanti, në qoftë se dikush ka qenë që i ka munguar ndonjë familjar, edhe ta ngushllojmë, edhe ta ndihmojmë, të jetë kjo festë e përbashkët për gjithë që ta gëzojmë gjithë pak a shumë, njeriu kur i ofrohet njeriut i jep atë energjinë e mirë pozitive edhe e ndihmon. Edhe një herë urime të gjithë besimtarëve për shumë vite. Ndërkaq njëri nga besimtarët, Femi Haxhi Kadria, uroi të gjithëve për këtë festë të shenjtë, duke shprehur dëshirën që kjo ditë të sjellë harmoni dhe gëzim në çdo familje. Unë kisha dashur që solidariteti të jetë më i madh, njëherit edhe ndjenja e afërsisë farefisnore, mas pari vllaznore dhe farefisnore të jetë, si me thanë, të ripërtrihet, të mbahet ajo si traditë më hershme që ka qenë, njëherit të jemi të bashkuar edhe për çështje, sikur që është çështja e besimit, të jemi bashkuar edhe për çështje nacionale. Kjo ditë e shenjtë është një moment gëzimi, falënderimi dhe bashkimi për të gjithë besimtarët. Subhan.